si që edhe një njëftua ma herët është një mat me vransirët e shpëndara dhe do të ketë edhe intervalet të gjata me djel, kjo është përsojmë që do të ngrisin edhe temperaturën në mesdit. Minus 3 ka qenë Dragashi, tjera kanë qenë minus 2 dhe minus 1. E, sigurisht detaj tjera i ka dhe Ganimetja, Ganimete Baliu, Kurtisha e kolegja jonë që është diku në qendër të Prishtinës, në një pej rrugëve qendrore të Prishtinës, edhe na tregon këto detaje që i ka marrë sigurisht edhe ajo nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Gane, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Gane. Mirëmëngjesi, Delfina, mirëmëngjesi Agron, për ju në studio dhe gjithë teleshikuesit. Po, pra, sot do të kemi mot të me vranësira të shpërndara dhe intervale me diell. Për dallim nga dita e djeshme, sot nuk fryn, edhe pse është paka shumë më të ngjashëm me ditën e djeshme. Temperatura minimale gjatë ditës së sotme do të jetë minus 3 gradë Celsius dhe maksimalja 11 gradë Celsius. Sipas të dhënave të institutit, në Prishtinë dhe Pej, temperatura minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius dhe maksimalja 10 gradë Celsius. Ndërsa në Prizren e Gjakov, temperatura minimale do të jetë minus 1 gradë Celsius dhe maksimalja 11 gradë Celsius. E në Ferizaj, temperatura minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius, ndërsa maksimalja 10 gradë Celsius. E njëjtë do të jetë edhe në qytetin e Gjilanit dhe Podujev, ku temperatura pra minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius dhe maksimalja 10 gradë Celsius. Ndërsa në qytetin e Mitrovicës, temperatura minimale do të jetë minus 3 gradë Celsius dhe maksimalja 10 gradë Celsius. E në Dragash, ku atje ku shënohet zakonisht temperaturat më të ulta, minimalja do të jetë minus 3 gradë Celsius dhe maksimalja 9 gradë Celsius. Këto ishin të gjitha të dhëna sa i përket parashikimit të motit për ditën e sotme. Vazhdojmë me ngjarjet të cilat janë paralajmëruar që do të zhvillojnë sot në vendin tonë. Në ora 9:30, Iniciativa për Progres INPO publikon raportin procesi i prokurimit dhe menaxhimi kontratave në 20 komuna të Kosovës. Në ora 10, Komisioni për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti shqyrton ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për mbrojtjen e konsumatorit. Në ora 11, Komisioni për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Medje dhe Zhvillim Rajonal shqyrton ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve që kanë të bëjnë me racionalizimin dhe vendosjen e vijave llogaridhënëse të agjensive ekzekutive. Në ora 12, promovohet romani Duke ndjekur flutrat i autorës Hana Hoxha, i cili ka si fabul edukimin e nxënësve fëmijëve për rolin e policisë në sigurinë e tyre. Dhe ngjarja e fundit, e cila është në ora 13, bëhet inaugurimi i punëtorisë së floktarisë në qendrën e kompetencës Shtjefen Gjeqovi, e cila do të shërbejë për zbatimin e mësimit dual, ku merr pjesë edhe ministri i arsimit Arbriena Gavci. Pra, këto ishin edhe disa nga ngjarjet të cilat do të zhvillohen sot gjatë ditës në vendin tonë. Delfina Agron, nëse... Po, Gane, faleminderit. Gane, faleminderit për to informacione për sa e përket motit dhe ngjarjeve. Sigurisht, Gane, pak më vonë do të shihemi edhe njëherë në një intervistë që do ta kesh me Butrin Pashën, regjisorin e shfaqjes Dhoma e Ditës që i jepet sonë premierë në teatrin Dodona, ndërkohë që thjesht ne edhe sar që po janë këto transmetime të drejtë për drejta në këtë kohë po i shohim edhe pamjet të qytetit dhe në bazë të asaj po e kemi një përshtypje edhe për ndjeshmërinë që mund të ketë pra nga temperaturat, po edhe për atë gjallërinë dinamikën që qyteti e ka, a? Prishtinë e ka. Që e mërë si dhe mos prej orës 7. Prej orës 7 dhe në orën 8 e pak në 7, është ajë fluksi maj madhe i veturave. Gane, shihemi pas pak, pra. Faleminderit shumë. Shihemi pas pak.